Pois compro está com as notas no asfalto. Chamou. Tesoura. Edhe sinjalizimi të aksorë dhe tjetë tjetarë. Onë të primare, është primare në ikimi edhe gjyën e verë. Po në të simurimi, ka me shtetë si gjyën, po në gjyra parë të duke të të varë. Po, a ka në edhe të verë një shetë në orë. A që i kubizon qarkullimin e mërënda asfalt? Në projektin 3, që vitin në hapë, në shkënë, kështë të halë para bajramit, se na e kërinjë edhe pjesën tjetër. Para se marë mërgjim darë. Para bajramit tjetëra? Ljarë gosh bajramit, ljarë. Ljarë bajramit. Mërgjim darë, për tërë lepse, për jetë të bëjtë që mërgjim darë. Mërgjim bajramit nga ngu kishme. Poshtu faqës. Falë këtë shmëris, të që mojë. Falë këtë shmëris, të që mojë. Falë këtë shmëris, të që mojë. Edhe ekzekutori. Kemi ardhë dhe kartë edhe organit pikjës. Që fund të vazhdojnë. Edhe ka qasa që i vesh praven ashtë asfaltin. Pas para sve. Pa, nona. Dhe pa, une. Terenit. Fund të skarmunat, ja. Nësore, para së marrë në gjenë. Gjipë, gjipë, gjipë. Edhe ta kemi të shkërë. Une besaj që i ka fundi majtë të njëve të shorit. Edhe kjo mizë. Po ne shpojnë pak me këtë rrugë të nga ndonë. Dhe shokje, tre mujtë po një pa ujtë. Fitojnë pak pare se në pramveri mësojnë. E zbut ekonomia kja, nëse gjithë neve kja nga zbut mund të tonë e kanavizu e. A një të ajo? E për harju fokë të qimë vjetori i Shqipënijës. Parën dhe. E pritim e ato, e dhe të gëzohë mere për ato, dhe të pritim mire e ato, dhe gjithë të shëva gëzohë. Urime të gjithëve, e gëzofshi, pare më njerës. Sile në tonë, kompaqinë. Ake, sile kompaqinë. Në rastin që të përshëndes gjithve që jam prezentu, prej kryetarit komunë dhe gjitha strukturave tjera, drejtorateve, medjet, një ashtu edhe ekzekutorin e punëve Saba Brelqa, pra shfizoj rastin që uroj këtë rrugë, e cila ka qenë ëndër e kamoçme e gjithë popullatës shqiptare, mos tënë betëm të komunës Kuenosit, po dhe të Lëvinës Peshevës, ja kemi arrit qëllimi që është kresi e veçante imja
që në mandatin tim gjithësisht në krye me kryetarin Nagip Arifin, i cili me përkushtim të madhe mori këtë obligim që ta realizojmë këtë qëllim të kahmoçëm, këtë dëshirë të shqiptarëve të komunës së Bojanovcit. Ky projekt ka kushton gjithsej 88 milion dinar, pa TVSH, gjithësisht me TVSH më herët pak 106 milion dinar. Ju e dini, jeni në dijeni se kohet të fundit është rritë të vëshëja për 20% dhe normal një parolikë do vëritje po shale mos mire me Shqipra do të kushtoj pak më shumë. Deri më tash është paguar mëse gjysma e kësaj tase afër 3 km që kemi paguar si pas situatëve nga bugjeti komunës dhe trupi koordinus 43 milion dinar. Pra shpresojmë që në të ardhmen do të vazhdojmë me punët e vrashta, punët përgatitore të kësaj trase dhe vitin e ardhshëm, në verën e ardhshme do ta gëzojmë, do ta shfrytëzojmë dhe urime gjithëve. Shfrytëzojmë rastin që kjo pjesë e rrugës është sinjali qartë për urimet më të mëdha të 100 vjetorit të shtetit shqiptar të ditës së flamurit. Urime njëherë edhe gëzoshim. Po shihim kjo rrugë sot ka filluar të asfaltohet, pra është një rrugë me standarde evropiane. Ta gëzojnë të gjithë shqiptarët sepse është një rrugë që na bashkon të gjithëve, po ashtu është edhe për 100 vjetorin e pavarësisë shqiptarëve ose të gjithë Shqipërisë. Shpresoj që kjo rrugë do të vazhdojë edhe pjesën tjetër të asfaltohet vitin e ardhshëm. Faleminderit. Së vëshme, një moment, se jetë së ngatë ala. Fillimisht i uroj gjithë qytetarëve komunës Bojanovcit, përkatësisht malësisë së Bojanovcit, këtë rrugë. Edhe them që është një dhuratë e mirë para këtij bajrami që po presim për gjithë qytetarët e komunës së Bojanovcit. Edhe them që bashkimi kombëtar dhe bashkimi shqiptare nuk arrihet vetëm me letra dhe me fjalë dhe me premtime, por arrihet me projekte të mëdha kështu siç është ky. Arrihet me infrastrukturë dhe me punë të mëdha të projekteve që na presin në të ardhmen. Shpresojmë që sipas fjalëve të kryetarit të komunës, po edhe sipas drejtorit të direksionit të Agimalitit, që kjo rrugë vitin e ardhshëm me emrin e Zotit përfundohet përfundimisht edhe të gëzojmë gjithë urimet që kemi shumë. Faleminderit.